Report Televizion publikon pamjet e përplasjes brenda ambienteve të drejtorisë së policisë ndërmjet ish-deputetëve të Partisë Demokratike dhe efektivëve mbrëmjen e 16 shkurtit pak pas protestës së opozitës përpara kryeministrisë. Pamjet e fiksuara nga kamerat e sigurisë tregojnë konfliktin fizik të ushtruar nga ish-deputetët e Partisë Demokratike me nënkrye flamurnokën ndaj efektivëve të policisë për shkak të ndalimit të disa protestuesve të dhunshëm, mes të cilëve edhe Florence Hoxha. Si shihet edhe nga pamjet e siguruara nga Report Televizion, ish-deputetët e Partisë Demokratike, Flamurnoka, Gent Strazimiri, Klevis Balliu, Enkeleta Libejaj, u futën me forcë në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës, ku mbaheshin të shoqëruar disa protestues dhe nisin të përplasen fizikisht me efektivët e policisë. Në një veprim të paprecedent, ish-deputeti Flamurnoka, i cili gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike ka qenë edhe ministër i brendshëm, ka tërhequr me forcë nga koka një nga efektivët që po mundoheshin të mos lejonin ish-deputetit të hynin forcërisht në zyrën e drejtorit. Noka është përleshur fizikisht me drejtuesin e policisë, duke i vënë atij duart në fyt. E gjithë skena ka ndodhur përpara kamerave të televizionëve, por ky kënd nga një video e re vjen nga kamerat e sigurisë së policisë, ekskluzivisht për Report Televizion. Mësohet se kjo ngjarje është referuar në prokurori nga ana e policisë, ku skena e ndodhur është mjaft e verifikueshme përmes kamerave të sigurisë, por deri më tani nuk ka pasur asnjë lëvizje të prokurorisë përballë ish-deputetëve. Pas protestës, policia shoqëroi 20 militantë opozitës, mes të shoqëruarve ishte edhe ish-drejtori i policisë bashkiake, Florence Hoxha.